Zoti Balla, mirë mëgjes. Mirë mëngjes. Duket se një lajmë i mirë për vaksinën dhe nga Italia. Si e keni parë këtë? Normalisht që është një lajm shumë i mirë sepse në të gjithë botën ka një kërkesë tepër të madhe që e vetmja kompani pakto në Evropë që është tani për Pfizer-BioNTech nuk arrin absolutisht të përmbush kërkesat, kështu që sa më shumë vaksina të janë në treg është diçka tepër pozitive. Në çfarë faze është kjo vaksinë? Është në embrion, është në fazën e parë. Duhet të kalojë edhe dy testime, edhe dy faza të tjera testimi që të hidhet në treg. Por gjithsesi faza më kritike është faza e parë e testimit dhe rezultatet janë vërtet shumë të kënaqshme. Kështu që sipas autorëve të studimit besojnë se nga muaji gusht apo shtator vaksina mund të hidhet në treg. Ku ndryshon kjo vaksinë nga vaksinat e tjera që janë prodhuar deri tani? Cilat janë specifikat e saj deri tani të paktën? Jo, nuk është gati e njëjtë me vaksinën e Modernës dhe të AstraZeneca-s. Pra është marrë një virus, virusi i gripit të majmunit, që është përdorë si vektor dhe brenda këtij virusi është injektuar proteina spike, pra proteina që virusi përdorë për të lidhur me qelizën e trupit të njeriu për të shkaktuar sëmundjen. Pra përdoret virusi i gripit të majmunit për si vektor për të mbartur proteinën, injektohet në trupin e njeriu dhe kjo e bën që sistemi imunitar të njohë proteinën spike dhe të prodhojë antitrupa ndaj COVID-19-s. Një nga vështirësit që është konstatuar me vaksinën Pfizer-BioNTech është temperatura e lartë në të cilën duhet ruajtur ajo. Po sa i përket vaksinës që pritet të prodhohet në Itali, cilat janë normat e temperaturës që mund të ruhet, mund të mbahet? Vaksina Pfizer-BioNTech ka këtë specifik sepse është e vetmja në treg që ka të bëjmë me RNA-n, pra mesazhin gjenetik që ka virusi. Dhe mRNA-ja, ose RNA-ja që si një ndryshe, është nuk duron, pra është vetë mRNA-ja edhe njëriju, të kodit gjenetik të njëriju, që kërkon këto temperatura shumë të ullët të ruhet, sepse ndryshe precipiton. Ndërsa vaksinet e tjera duke përdorur proteinën spike si target, nuk e kanë këtë nevoj që të ruhet në temperatura kaq të ullët. Cila është më produktive si vaksina? Paka shumë të gjitha janë të sukseshme, pra studimet e Pfizer-BioNTech ka rrinë ditikute 94% mesatare e suksesi, pra që të personat e cilët është testuar që kanë përninë antitrupave. E një të gjithë dhe për Modernën është ditikute 96%, pra 2%. Faza e parë e vaksinës italiane është këtë 92%, pa të gjitha ka 1% e vërtet shumë të lartë përsa i përket efikt shmërisë. Si pra që të situata në Itali, sa i përket COVID-19, është të shfaqur mutacioni ri, po kryon shqetësime dhe atje? Jo, për rastet të izoluara me variantin britanik që është taj që ngriti për seri një alarm, janë në Mosgaboj 2 ose 3 rastet të izoluara, i parë në Romë dhe i dyti këtu në Brescia. Nga rastet e tjera nuk e ditë që të ketë. Gjithsesi numrat janë akome shumë të lartë, vetëm dje kishte diku te 15.000 për raste të reja. Pjesa më e madhe falzotit janë asimptomatik, por gjithsesi presioni mbetet i lartë mbi spitalet, janë diku akoma rreth mbi 2500 pacientë që janë në terapi intensive dhe edhe dje pati një numër diku te 200 pacientë më shumë të shtruar në terapi në subintensiv ose edhe në repartet të COVID. Sa i përket fataliteteve, si ka progresuar në Itali nga muaj në muaj? Numrat janë akoma shumë të larta. Vetëm dje ishin 627 viktime, që do të thotë që janë akoma shumë të larta. Por nuk është më agresivitet, të them të drejtën, këtë mund të them nga eksperienca ime personale, sepse pacientët cilët vinë për paraqitje në urgjencat e spitalit,
nuk janë më me të kuadrë klinikë si që pra që të shenë në mars prill, pra agresiviteti virusit ka rënë, por gjithsesi mosha e mesatare e lartë e popullsisë së Italisë ka bërë për mendimin tim që ky numër tjetër ka qenë lart numri i viktimave. Zoti Balla, ju falenderoj shumë që ishit sot me ne, uroj ditë të mbarë. Faleminderit edhe juve gjithashtu.